Për herë të dytë në Kosovë organizohet nga studentët e Universitetit të Prishtinës konferenca studentore, tashmë me temën Ndermarrësia e të rinjve. Do të një konferencë me pjesëmarrje ndërkombëtare dhe tashmë kanë filluar të vinë edhe studentët jo vetëm të regionit, por edhe nga vendet ndryshme të Evropës. Natyrisht kuptoj më tepër për qëllimin, arsye dhe vetë organizimin e kësaj konference. Për këtë në studio kam zëvendës presidentin e këtij organizimi, është Vegim Hoti. Mirë se erdhe, Vegim. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Gjithashtu, me shumë kënaqësi prezantoj edhe një pjesëmarrëse në këtë konferencë ka ardhur nga Polonia, është studente Katarzyna Stradomska. Katarzyna, dzień dobry. Faleminderit. Kënaqësi. E dëgjuam shqip, një falënderim për fjalën që unë thash polonisht, po shpresoj që e kam shqiptu mirë. Mirë se erdhët. Atëherë, nesër do të filloni në orën 9, apo jo? Po, atëherë, sot veç kemi fillu me mbledhjen e pjesëmarrësve me akomodimin e tyre në hotel, ndërsa nesër do të jetë hapja ceremoniale, e cila do të mbahet në Hotel Amazona, duke filluar nga ora 9 e mëngjesit. Hapja ceremoniale është e hapur për të gjithë për ata të cilë dojnë me qenë pjesë e këtij evenimenti madhështor, i cili po mbahet për herë të dytë në Kosovë. Qartë, kush duhet të vi, kush mund të vi dhe pse duhet të vi? Në fakt, për me ardhë, në përgjithësi të i ditë edhe temën cilë në kemi është ndërmarrësia të këtë rinj, e thash edhe më herët, është hapur për të gjithë, mirë po besoj që interesi më i madh kishte qenë tek studentët cilët janë fokusuar më shumë nga ana ekonomike, mirë po edhe nga të tjerët. Tu e di që pjesëmarrës do të jenë edhe ministrat të ndryshëm në vendit, do të kemi edhe ambasadorë, të cilëve për disave veçsi e kemi marrë konfirmimin për pjesëmarrje. Kështu besoj që do të jetë në interesin e secilit që nesër të jetë në hapje ceremoniale të edicionit të dytë të kësaj konference ndërkombëtare. Do të ndodhë gjithçka brenda ditës? Në fakt, pe orës 9 deri në orën 10 do të jetë hapja ceremoniale, më pas do të kemi një koktel rasti. Ndërsa pas orës 10:30 fillojmë me prezentimet e punimeve shkencore të cilat do t'i prezentojnë të pranuarit. Gjithashtu edhe ato prezentime do t'jenë të hapura për çdo person, sidomos për studentët, për t'i ndjekur edhe për të parë punime shumë të mira. Tu e ditë që vijmë për shumë shteteve të botës edhe ka tema shumë interesante, të bazuar edhe në temën që kemi ndërmarrësia tek të rinj. Kështu që besoj që ka tema shumë interesante që ju kishin interesu gjithë studenti me i dëgju. Dhe ata thjesht mund të vinë vetëm në vendin ku mbahet konferenca, nuk ka nevojë për ndonjë procedurë paraprake për regjistrim? Po, do të jetë aty një help desk i cila t'i marrë informatat e çdo pjesëmarrësi që jetë në hapjen ceremoniale, për të njoftuar më vonë edhe me aktivitetet të cilat do të jenë kuadër të konferencës, për shkak se do të kemi edhe aktivitete të tjera brenda saj. Dhe asnjë procedurë tjetër shtesë. Po organizim për udhëtim, meqense ka bukur disa kilometra deri te vendi? Në fakt, edhe pse nuk është brenda në Prishtinë, udhëtimi është letësht të vijë deri në Hotel Amazona, është kjo linja për të vazhduar në Mitrovic, edhe prej Prishtinës deri tek Hotel Amazona nuk shkon më gjatë se 10 minuta, kështu që ata do të thonë nuk kanë më pas shumë problem për me ardhur deri në hotel për hapjen ceremoniale. Qartë, atëherë, Vegim, do të ndihmosh edhe për përkthimin me Katarzynën, e cila thash ka ardhur nga Polonia, është studente atje, studente e juridikut. Do doja së pari të na tregoj, meqense sot ka pak kohë që kam rrinë në Prishtinë sot, si e ka pa vendin dhe si pi duket gjithçka që ka gjetë këtu? Okay, Katarzyna, he's asking what do you think about Kosovo? What's your first impressions about Kosovo? Or Kosovo people? Well, my first impression is very good. I find Kosovo people very nice and I admire you for organizing so great event, and I'm very happy I came in here and I'm eager to explore more Kosovo because for what I have seen right now, I can't wait to see more. Si përshtypje e parë, thotë që kanë qenë shumë të mira, sidomos për njerëzit e Kosovës, cilët janë shumë të mirë, gjithashtu mezi po pret, edhe pse vetëm pak orë ka që është në Prishtinë, mezi po pret që
të vizitoj edhe vende tjera më shumë dhe të përjetoj Kosovën në mënyrë më të mirë të mundshme. Po, Katarzyna nuk ka pas nevojë për vizë që të vinë në Kosovë, me qenë se është nga një shtet antar i Bashkimit Evropian, ndryshe nga studentët kosovar që për të shkuar në Poloni do të kishin nevojë për viza, sigur se edhe në shumë vende të tjera, apo jo? So, saying that you don't need a visa to come to Kosovo, different from Kosovo's people that need visas to come into your country or either in other countries. Si është kjo për ty? E sheh vështirësi për kolegët tuaj në Kosovë? What do you think? Is this like a thing that is not good about the Kosovo people, like especially for Kosovo students that need visa to go to other countries? I strongly believe that this situation should be changed, and especially students should be able to travel and to meet new people, experience ideas, and have a platform to share with other people and to emerge new things. Po, më thonë situata pse që duhet me u përmirësu për shkak se më jep mundësi studentëve të ri të Kosovës që me shku në vende të tjera, me eksploru vende të tjera, me njoft me ide të reja dhe me marrë pjesë në platforma të ndryshme që ndodhin nëpër krejt botën. Prandaj edhe këtë pyeta Katarzynën se është studente juridikut, prandaj nëse në të ardhme besojmë se studentët do të bëjnë punë në vendet e tyre, atëherë presim që Katarzyna, me qenë se ishte në Kosovë, të angazhohet dhe në një të ardhme të forcoj marrëdhëniet mes dy vendeve. Like knowing you're in the Faculty of Law and you know the rules, maybe in the near future you will work about like doing the students Kosovo much easier and in general to help with these issues while knowing that you are in Faculty of Law. And this problem about visa is discussed in your faculties. Well, I think even despite I'm a law student, I can do a lot about visa problem because I'm sure that when I come back to Poland, I will keep in heart good memories from Kosovo, and I will just tell my friends, my family, and people from other countries I meet in the future that Kosovo is a great country to visit. And other people, well, it would be from down movement. Other people? And other people will start to know more about Kosovo and know that it's a good and friendly country. Okay. Pra thot që edhe se jam me fakultetit juridik, do të mundohem, më thonë, bëj përpjekje për punën e viza, mirë po në përgjithësi, kur të kthehet në vendlindjen e saj, do t'i tregoj shokëve, familjes edhe gjithë kujt tjetër në Poloni që Kosova është një vend i mirë që ja vlen mu vizitu, edhe që kam e mbajt në zemër kujtimet që do të ketë prej Kosovës. Do të flasim përsëri me Katarzynën për pjesëmarrjen e saj në këtë konferencë, por të flasim pak për vetë temën vegim ndërmarrësia e të rinjve dhe çfarë synoni që të arrihet pas konferencës. Cili është qëllimi juaj qoftë afat shkurtër, indikimit edhe të vetë studentët apo pjesëmarrësit e tjerë në konferencë? Po, si temë, ndërmarrësia këtë të rinjt, arsye pse e kemi zgjedhur se dihet që kohët e fundit është një faktor shumë i madh, sidomos në ekonominë e sotme, sidomos në vendet që janë në zhvillim. Ndërmarrësia këtë të rinj ka nevojë çdo shtet, sidomos edhe Kosova që është një prej tyre, ka nevojë për njerëz të ri që kanë vullnet, që kanë motiv, që kanë dije, të zhvillojnë ide të reja, inovative, të cilat i kontribuojnë mirë komunitetit. Sa i përket qëllimeve afatgjate, si konferencë në përgjithësi, normalisht tu e ditë që Kosova ka probleme me viza të ndryshme dhe tu e ditë që është konferenca e vetme ndërkombëtare në Kosovë. Kemi arritë që me sjellë një numër shumë të madh të shteteve të huaj që të vinë në Kosovë, dhe kjo është një mundësi e mirë, sidomos për studentët tanë që me bërë jetëzime, me njoft kultura të reja, me njoft ide të reja të cilët vijnë prej studentëve të jashtit, edhe me shkëmby ide studentët ndërmes veti. Kjo është kryesore. Mirë po pretendojmë që
në çdo edicion të ri, të rritet pjesëmarrja, të rritet diversiteti I shteteve të cilat marrin pjesë dhe të vazhdojë sa më gjatë që është e mundur. Qartë. Sa di unë, ndoshta mund të jenë gabim, por kujtoj që është si konferencë e këtij lloji me këtë përmbajtje është vetmja në Ballkan e organizuar nga studentët ose të paktën për këtë regionin ton në kontekst më të ngushtë, pjesëmarrës nga 35 vende të ndryshme të botës, por kush do të jenë ata që do të vinë dhe në çfarë profili do të vinë? Në fakt, të përzgjedhur janë 35, në fakt 80 pjesëmarrës nga 35 vendet të botës. Mirë për të marrë pjesë nuk do të kenë mundësi të gjithë. Qartë. Përsëri është problemi tek vizat. Disa shtete të cilat janë shumë larg Kosovës nuk kanë mujt me siguru vizën kohë edhe për me ardhur në Kosovë. Mirë po më përgjithësi kemi shtetet cilat ende se kanë njoft Kosovën, kemi shtetet cilat vitin e kaluar nuk e kemi pas, nuk e kemi tash, kemi nga Bangladeshi, nga Anglia. Si në këtë edicion kemi një numër më të madh pjesëmarrësve qoftë nga Rusia, to e ditë që vitin e kaluar kemi pas vetëm 2 pjesëmarrës, tash është numri diku rreth 6 apo 7, sidomos edhe nga Polonia. Thonë çdo vit shihet që edhe tek ato shtete të cilat ka pas vetëm 1 ose 2 pjesëmarrës, në çdo edicion shkon duke u rrit numri I pjesëmarrësve të shteteve reciproke. Në çfarë cilësie vjen secili prej tyre? Në cilësinë e studentëve, domethënë në momentin kur e kemi hapur aplikimi ka qenë I hapur për studentët qoftë nivelit bachelor, master apo të nivelit doktoraturës. Domethënë kjo ka qenë kufizimi I vetëm. Do të dëgjojnë ato çfarë do të thuhen përgjatë konferencës? Po, normal. Prezantimet do të jenë gjatë 2 ditëve, ditën e mërkurë dhe ditën e enjtë, dhe përveç si temë bësh që është ndërmarrësia tek të rinj, ka edhe tema të tjera, që është ICT, teknologjia në ndërmarrësi, kemi edhe brain drain versus brain return, që është rrjedhja e trurit dhe kthimi I trurit. Thonë ka tema të ndryshme të cilët studentët kanë me diskutu, edhe që kanë më tema shumë interesante. Po kush do të flasë, kush do të prezantohet me tema në kuadër të konferencës gjatë 2 ditë? Do e di, janë profesionistë, janë studentë që kanë bërë hulumtimet natyrave të ndryshme për këtë më tepër, ndoshta do të jetë pikërisht arsyeja pse do të vinë shumica e... Po, në përgjithësi janë studentë. Këtë vit kemi një numër më të madh studentëve të cilët janë në përfundime të studimeve të doktoraturës, cilët kanë tema shumë specifike të cilat më herët ndoshta edhe nuk janë dëgjuar. Tu e ditë që kanë tema në bazë të matjeve me metoda të ndryshme në çdo fushë të ekonomisë, jo duke qenë kufizuar vetëm në një fushë saktuar. Kjo është domethënë kryesore për shkak se ka student niveli doktoraturës dhe punimet këtë vit janë shumë më cilësore se sa vitin e kaluar. Çka është edhe qëllimi jonë që ta kemi çdo edicion sa më kualitativ. Dhe pjesëmarrja e këtyre vendeve të ndryshme, këtyre prezantuesve nga vende të ndryshme, me siguri mund të sjellë edhe ndonjë ide praktike në ku e di unë ndoshta në takime private, në kohë për kafe, për drekë, Po, gjatë pauzave të ditë që ka tema cilat studentët e Kosovës nuk I kanë dëgjuar asnjëherë, cilat munden me shërbyer si model, që ata munden me përdorë në Kosovë, që ka më herët nuk është përdorë hiç. Thonë që kjo është kryesorja. Edhe një fakt më saraj me përmend, përveç shteteve si Bangladesh apo Rusia, këtë vit do të kemi pjesëmarrës edhe nga shteti I Serbisë, edhe nga shteti I Maqedonisë, domethënë që vitin e kaluar nuk kemi pas shumë pjesëmarrës sidomos nga Maqedonia dhe Malezi. Mirë, nga Serbia është hera e parë që kemi pjesëmarrës nga Serbia. Mirë, në rregull, atëherë do doja të flas pak edhe për prezantimin, do të prezantoj diçka Katarzyna? Yes, what you will present in this edition. Ajo gjithashtu ka një temë e cila prezantohet. So what you can tell your paper? I will talk about artificial intelligence and its influence on intellectual property law, rights, and I will try to answer the question if artificial intelligence will cause unemployment of journalists. Okej. Do të bisedoj rreth inteligjencës artificiale, zakonisht në ndikimin e saj në punësimin aktuale, dhe si ndikon kjo në punësimin sidomos tek gazetaria.
Do you really think that some robots can replace journalists? No. I think robots are very useful to do this very automatic, repetitive, informative job, but they will never replace human being, because human being can ask just good question at time and robot will never do that. Okej, pra pyeta nëse mendon se robotët do të mund të jenë në gjendje që të zëvendësojnë gazetarët, dhe Katarzyna thotë se nuk mendon ashtu. Në fundit njerëzit mund të bëjnë pyetje shumë të mira, e robotët nuk do ta kenë këtë mundësi, vlerëson ajo, por mund të shfrytëzohen mjaft mirë robotët në shumë çka, e jo në disa punë specifike, sikurse është puna e gazetarëve. Lutem ndihmo, mendon Katarzyna se do të ketë interesim për të pyetur dhe për ditur për temën që do ta prezantojnë kuadër kësaj konference? So, do you think people will be interested to ask you questions about your presentation, your paper, your topic? I hope that a great discussion will emerge, because in my panel there are also 4 other referates about artificial intelligence, and I think that each participant will cover different aspects of artificial intelligence, and we can share our thoughts from different perspectives. Tërë thotë që pret që këtë pyetje rreth temës saj, tu e di që edhe në panelin që do të jetë në atë sesion, do të ketë edhe 4 prezantues të tjerë që do të kenë tema pak a shumë të ngjashme rreth inteligjencës artificiale, çka do t'i shtojë më shumë vlera diskutimit edhe pyetjeve që të bëhen në fund prezantimeve. Okej. Në përgjithësi do të ketë tema, mund të përmendim ndonjë nga tema që vlerëson se do të zgjonte më tepër interes nga ato që diskutohen kuadër të kësaj konference? Po, në përgjithësi, tema ka shumë mirë, po disa që janë shumë interesante, janë ato që janë të lidhur me ICT-n, me teknologjinë në ndërmarrësinë tek të rinj, që janë tema që në Kosovë ndoshta thjesht studentët nuk i njohin, edhe janë disa informacione të cilat ju duhen edhe që munden me ju ndihmu në të ardhmen. Edhe ka tema të tjera, sidomos tek brain drain edhe brain return, të rrjedhja e trurit dhe kthimi i trurit, janë një shembull i mirë se ajo ndodh edhe në Kosovë, sepse kemi edhe prezentues nga Shqipëria, të cilat kanë tema të ngjashme, të pas case study, më thonë, rast studimor Kosovën dhe Shqipërinë. Qartë. Po, për pas konferencës, që të interesuarit natyrisht do të mund të merrnin informacione edhe në rrjetet sociale, në mos gabofsha? Ju gjejnë për ditë më tepër? Po, më thonë, jemi në pothuajse në të gjitha rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, gjithashtu së fundmi jemi edhe në Snapchat. Tu e ditë që përveç prezantimeve kena me pas edhe shumë aktivitete tjera, çka po besoj që këto rrjete sociale kanë me ndihmu që ata të cilët për fat keq nuk kanë me mujt me qenë pjesë, së paku përmes rrjeteve sociale të marrin informata rreth aktiviteteve. Ju gjejnë me UPISC, apo? Po, në fakt, në Facebook kemi të plot University of Pristina International Student Conference, në Instagram e kemi me shkurtesë UPISC Conference, ndërsa në Twitter është në UPISC 2017. Gjithashtu, sa i përket llogarisë në Snapchat, mund ta ndjekin në Facebook, kemi postimet cilat i njoftojmë për gjitha rrjetet sociale edhe aty. Dhe një pjesë e organizimeve tuaja është edhe një debat që organizoni më 5 maj këtë të premte. Çfarë është puna këtij debati, se ka bukur profil të lartë njerëzve dhe më të vërtetë do doja të dija më tepër por vetë idenë dhe planin për këtë debat. Po atëre, njëjtë si vitin si edicionin e kaluar, edhe këtë edicion kemi për të organizuar debatin në kuadër të aktiviteteve të konferencës. Tema e këtij debati do të jetë ndërmarrësia sociale. Dhe gjithashtu në panel do të kemi njerëz që kanë njohuri dhe kanë dhënë kontribut në këtë fushë. Në panel do të jetë Ministri Arbana Brashi, Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, do të jetë Besim Beqa, ish ministër dhe tani është në Business Management and Consulting si drejtor. Do të jetë Uranig Begu, drejtori i ICK-s. Do të kemi 2 profesoreshat që do të vinë në veçanti për debatin nga Lituania,
si do të kemi koordinuese në programeve të UNDP-s Valbone. Qartë, do t'i shëtitni pak se studentët, sidomos kanë dëshirë dhe nevojë, madje edhe Katarzyna tha, edhe besoj që edhe të tjerët njëjtë mendojnë se duan të shohin më tepër dhe takohen me më tepër njerëz. Keni menduar për këtë punë? Po, fakt, edhe vitin e kaluam, ne si konferencë duke krahasuar me vendet e tjera, që janë afër neve në Evropë, kemi paksa më gjatë. Bëjmë si vitin e kaluam edhe këtë vit do të kemi 5 ditë konferencës, që në kuadër të saj do të ketë aktivitetet shumëta, qoftë vizitë në kryeqytet, mirë po kryesora do të jetë ditën e shtunë do të kemi një lloj turi, një lloj ekskursioni rreth Kosovës, ku do të vizitojmë në Vushtri, do të jemi gjithashtu në Mitrovic të Muzeu i Kristaleve, më pas do të shkojmë edhe në Pej, që tregojmë, më thonë, rrugove dhe këtë bukurit cilat i ka Peja, si që dim. Natyrisht, po çfarë pret Katarzyna të shohë në Kosovë kur të bëj një tur në për këto që i përmende? What's your expectations while you will finish your tour in Kosovo? We will have on Saturday. What's your expectation about the tour? I think that I will meet amazing, interesting people from all around the world, and I will get to know new country. And as I've never been before to Kosovo, I'm happy to explore it. Okay. Pra që me njoftë njerëz të mirë, njerëz të ri, njerëz të mirë dhe me eksploru Kosovën përgjithësi. I duket vend i bukur me katë sa ka pa, madje ka pak orë që është në Kosovë, po vetë se ka filluar të mësoj disa fjalë në gjuhën shqipe, po besoj që në fund të konferencës, Katarzyna dhe gjithë kolegët e saj që vinë nga jashtë Kosovës, Kosovë, kuadër kësaj konferencës studentore, do të kalojnë sa më smiri në mënyrë që edhe të japin fjalë të mira kur të kthehen në vendet e tyre për Kosovën. Begim të falenderoj shumë që erdhe sot, ju uroj suksese në konferencë, po shoh që keni mjaft punë, mjaft për të prit njerëzit e për t'i akomoduar ata, por gjithsesi edhe me gjithë organizimin besoj se nuk është sfidë bashkë e lehtë. Po, faleminderit juve për ftesën, vetëm mos të harroj që ditën e premte në debat kisha pas dëshirë që me i ftu krejt studentët, që me marrë pjesë, të e ditë që kam e pas edhe student ndërkombëtar, po presim që me në ardhe edhe student Kosovës. Gjua në të cilën do të zhvillohet debati dhe tjetë gjua angleze, dhe të e ditë që kemi një panel me njerëz që kanë shumë përvojë, besoj që ka më konë në interes studentëve që me nditë diskutime shumë interesante cilat ka më bëjë gjatë këtij debati. Gjithashtu, më staraj edhe herë të përmendi, që hapja ceremoniale bëhet nesër duke filluar nga ora 9. Faleminderit shumë, suksese, Katarzyna, faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit.